Ka thënë Berisha për SKTC. Kemi fatin e vërtet që tashmë jemi pas zbulimit të zi më të madh të shekullit përsa u përket lidhjeve të politikës me krimin. Shqiptarët do lemeritën, do lebetitën, kur të ndigjojnë të vërtetuara këto lidhje. Edhe njerë i informoj se nga 60,000 telefonat kodur në Europë dhe në botë, 15,000 kanë qenë në duart e shqiptarve, 8,000 prej tyre në duart e zeza të pushtetarve shqiptarë në Shqipëri, nga të cilët 73 në duart e zeza të Edi Rams dhe punojësve të tij në kryeministri. Sa të vërteta janë këto deklarata të Berishës apo po e përdor politikisht më njerëz pas publicitetit? Rikthehemi, po flisnim për dosjet e nxehta të SPAK-ut, në fund fare dëgjuam zotin Berisha që foli për Sky ECC dhe çfarë përmbajnë dosjet që ka SPAK për Sky ECC. Ka drejt Berisha, janë vërtet ato që thot, foli për numra, 15,000 shqiptarë, 8,000 të administratës, 73 në duart e Ramës. Por më shumë se kaq do lebetiten shqiptarët, do të merrohen shqiptarët nga ato që do dalin. Shikoj, në fakt duke ju referuar metamorfozave që kanë ecur me operacione të ndryshme dhe emërtime të ndryshme, nuk është çudi që shqiptarët do dëgjojnë dhe do lebetiten mbase jo me fjalën lebetitje, por do shohin se si struktura e krimit të organizuar ka ndërhyrë në çdo fushë dhe në çdo sektor të jetës sociale, politike, shoqërore, showbizit po doni në Shqipëri. Për këtë arsye i mbetet SPAK-ut një punë shumë e madhe dhe e shpejtë që këto hetime të jenë sa më aktuale, që mos kërkojmë të zbulojnë ngjarjet e vitit 2018, ndërkohë sot që krimi i organizuar vazhdon. Dhe për këtë ide, krimi i organizuar është luftuar nga SPAK-u, qoftë edhe për shkak të një bonusi që ka marrë nga Europoli dhe Eurojusti nëpërmjet transkripteve të Sky ECC-s. Përveç kësaj, fakti që krimi organizuar është goditur nga prokuroria e posaçme tregon edhe njëherë atë që kemi thënë më parë. Dyshtyllat kryesore që prokuroria e posaçme ka në kompetencë të saj krimin organizuar dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë, duket se kështylla e krimit organizuar ka ecur shumë mirë se ajo e korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Mbase për merit edhe të këtyre materialeve që kanë ardhur nga Europol i Eurojusti, mbase edhe për faktin që ka një traditë në Shqipëri në luftë kundër krimit organizuar dhe SPAK-u nuk po ecën në rrugë të pashkelura. SPAK-u po ecën në rrugë të pashkelura në korrupsionin e zyrtarëve të lartë, në për të dhënë fund asaj që tha dhe Panua pa ndëshkueshmërisë në konceptin e hetimeve aktuale, jo hetimeve historike. Unë nuk them që shkeljet ligjore mos goditen dhe mos ndiqen penalisht, por janë shumë efikase shkeljet ligjore që krijojnë dëme sot, jo shkeljet ligjore që kanë krijuar dëme dhe pasoja para 15 vjetësh. Në rast se do presim që të krijohen çështje pas 15 vjetësh, do jemi shumë vonë. Prandaj them që krimi i organizuar në luftën kundër krimit të organizuar prokuroria e posaçme ka shumë më tepër rezultate se në atë që quhet lufta kundër korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Kjo është pjesa e parë dhe për të cilën prokuroria e posaçme, duke ju referuar dhe transkripteve të Sky Encrochatit, duke ju referuar rezultateve të para ose po themi kampioneve të para të këtyre hetimeve, të këtyre transkripteve të bëra kthyera tashmë në hetime, rezultoi që në Shqipëri situata është alarmante për sa i përket ndërhyrjes së krimit të organizuar. Për këtë arsye, prokuroria e posaçme do duhet që sa më shpejt të transkriptoj dhe të përshtas në prova konkrete ligjore të gjitha ato transkripte që të garantojnë me mira dhe me qindra të presin për të zbardhur dhe për të përshtatur me dosje konkrete. Një pyetje kam shumë shkurt për Eugenin. Ti ke qenë vetë prokuror ndër vite. A mendon të luftën kundër krimit më të suksesshme tani se në raport me 2005-ën, 2008-ën, flas vetëm për pjesën e prokurorisë në raport me luftën me krimin organizuar, pasi nuk bie dakord me ty që ka pasur suksese në luftën kundër krimit organizuar. Ne thamë urdhër arrestet i mbetën dorë. Sekuestrimi i asedhave të pasurive, shumë prej këtyre grupeve kriminale që dolën
me operacionet e policisë për vënjen e shiritave të jo nuk do ta nxjerr nga modestia, po do ta pyese, ka reale këtë pjesën e suksesit që kemi tani për luftën kundër krimit të organizuar, se të paktën në shifra nuk duket që të rrim në mes, mos lëvdojmë pjesën e drejtësisë së vjetër, po të them. Krahasimi ishte i tillë. Lufta kundër korrupsionit është më pak se lufta kundër krimit të organizuar. E krahasova brenda për brenda prokurorinë e posaçme. Po fat për luftën kundër krimit të organizuar, po të pyes në raport me krimin organizuar. Më përmend një grup kriminal që është goditur dhe janë arrestuar të gjithë krerët e tij dhe janë sekuestruar gjitha asetet. Shpjegova edhe një herë. Përdora metodën e krahasimit brenda prokurorisë posaçme. Për krahasova prokurorinë e posaçme me veten, jo me prokurorinë për krime të rënda. Jam i qartë në këtë që bëra. Po edhe ti duhet përgjigje. Dakor. Edhe përgjigjen e more. Atëherë po të them, në rast se prokuroria e krimeve të rënda do kishte skajën Kroçatin, në rast se do kishte vullnetin politik të viteve 2005, 2012, Eugen, nuk, do ishin rezultatet ja të them, shumë herë më të lartë se sot. Godit banda e Lushnjës, u arrestua Aldo Baro, u vendosën përpara drejtësisë personazhet kryesor të asaj bande. Në gjitha këto dosje që ne kemi përmendur vitin e fundit, asnjë nga krerët e këtyre bandave nuk është i arrestuar. Këto po flasim, ku është një suksesi në raport me luftën kundër krimit organizuar. Dhe një po ta përsëris, më kuptove. Ka më sukses se lufta kundër korrupsionit. Okej. Okay. Unë ta bëra metodën e krahasimit. Unë nuk thash që lufta kundër krimit organizuar është më e suksesshme. Me që jemi këtu, unë po të them që dhe policia dhe prokuroria e posaçme, duke ju referuar pjesës së parë, për shkak të ndërhyrjeve ndërkombëtare, unë pash tashmë në internet që policia dhe prokuroria shqiptare me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do lidh me tre shtete të Amerikës Latine marrëveshje bashkëpunimi për të shkëmbyer informacione dhe prova konkrete. Vushkolaj, Kasapi, është pyetje e njëjtë për të dy, nëse kemi informacione që ka emra të tjerë të implikuar politikanësh në dosjet e tjera për SKCC, që çfarë përfitet në korridoret e SPAKut? Po tani vetëm të ikim në Francë, se SPAKu e dikush është ajo. SPAKu i ka përfunduar, po thua. Ajo, jo. I ka mbyllur. Ajo nuk i ka përfunduar, po duhet i kishte, duhet i përfundoi se tani çfarë ndodh në Shqipëri. Si në pjesën e politikës, po edhe në pjesën e krimit të organizuar. A kishim një dosje nëse këtu bëhen publike këto dosjet, këto përgjimet e SKAJ, dhe kishim një ish deputet të Partisë Socialiste, apo jo, dhe kishim një personazh të botës së krimit, kaq shumë, ajsa u bëdhe mediatik një herë një kohë që do vriste BAM-in. Dhe kur bëhen këto operacione tani, asnjëri dhe as tjetri nuk gjendet. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe, se dosjet po dalin, ka të përfshirë deputet, po patjetër do ketë dhe tjerë. Patjetër do, pse nuk është habi, do ketë dhe tjerë, ndoshta jo për vrasje, po mund të ketë për korrupsion, mund të ketë për pastrim parash, mund të ketë për çështje marijuane për ato vite që po flasim, se s'po flasim për kokainën tani. Imagjinoje se çdo dal ose çmund të dal për kokainën tani. Po flasim për se si bëj trafiku i hashashit në atë kohë, me ndim të partive, jo të partive, po me ndim të eksponentëve. Kanë zënë mend, kanë gjetur në një aplikacion tjetër, apo? Deri para 2-3 vitesh, ndoshta e kanë përdorur, po sa të vim deri para 2-3 vitesh, imaginoj, dhe tani, fatkesia më e madhe është se po dalin këto dosje, po dalin këto emra, po dalin këto grupe kriminale, dhe çuditërisht që të gjitha i kanë Dubaj. Si papritur që të gjithë ndodhen në Dubaj, që të gjithë janë dyshuar për ngjarje kriminale, u vra një person në shtëpinë e tij, dihej përfshirja e tij në ngjarje ndryshme kriminale, si nuk u parandalua një herë një ngjarje në këtë vend? Si nuk ndodhi një herë që policia shqiptare t'i shkoi pas autorëve të cilët djegin makinën? Si nuk ndodhi një herë, si ka mundësi që automjetet lëvizin kaq lirshëm ndërkohë që policia është në çdo rrugë? Policia rrugore e ke mbi kalimin e Kasharit, policia e Rend, si nuk ndodhi një herë që të ndiqet një automjet i autorëve? Po na vjen ai njoftimi i famshëm, është bërë kështu, ai copy paste, u dogj automjeti, se di edhe vendi ku digjen automjet, po si nuk pati një herë një grup afër vendit ngjarje ose afër vendit ku digjen automjeti. Dhe u gjet ky automjeti i djegur, u gjetën dhe dy armë të cilat dyshohen se janë përdorur në krim, edhe përfundoi historia. Dhe ndodhi vrasja, u morëm 2 ditë me vrasjen dhe nuk merret më askush. Nuk arrestohet asnjëri,
policia po punon dhe thot kemi goditur kaq grupe kriminale, kemi bërë kaq operacione, se me statistika jemi shumë mirë ne, me numra, po kjo histori nuk është vetëm histori numrash, kjo është histori dhe se si bie mbi qytetarët, se çfarë impakti ka ke qytetarët, po si nuk ndodhi një herë që të dalë unë live dhe të them policia ndoqi autorët, vrau njërin prej tyre, ose autorët arritën të largoheshin, por ama policia i ndoqi. Kam 20 vite gazetarët dhe nuk kam dëgjuar një herë që policia të ndjek autorët. S'ka ndodhur në herë. Ju kujtohet në herë të këtë ndjek policia autorët të cilët arratisen? Jo. Kur ka ndodhur? Unë s'më mbaj mend. Të pak të ngjarje kriminalet më dha, kur ka ndodhur? Ngjarje kriminalet më dha, jo. Jo. Jam dakord. Të pak të nësë kujtojë, se në basë të ketë. Mund të ketë në rastet rralla. Ka pak në njësë rastet se pa. Po, rastet i grabitje së rinasit, po. Edhe aty dollën detajet e reja që vënë dyshime dhe se shpa ka ndodhur. Po, rastet i grabitje së rinasit, ama një nga kokat e grabitje së rinasit që u morë veshu pas shumë vitesh, del tani në skaj që do ikim Brazil. Imaginohet tani qa lojim... Unë zdi si ta përshkruaj, do më thonë, a kanë informacion këta një, a ka policia informacion? Apo është për të dalë aty dhe për të nxjerr tabelën e policisë rrugore ai që futet ke kthesa e rrugës Elbasanit se shkeli semaforin. Po jo pra, se nuk është kjo historia. Pra po thua mos se dua ta kthej këtë tema, mos presim Skynet SC, po thua policia mos presim Skynet SC. Të bëjmë goditjet për këto që ndodhin, se pa tjetër që ka një, se po meremi ende me, o zoti madh, çfarë ndodhë, si pas kanë, po pa tjetër që kanë folur për krime, për tregti armësh, për transport hashashi në atë kohë. Qaj.